Përshëndetje miq, ndodhemi në Good Morning Fitness, mua më quaj Nada dhe në seancën e sotme do të bëjmë pilates, pra do fokusohemi më tepër për ushtrime për gjithë trupin, pra edhe për krahët, edhe për këmbët. Ushtrimet që do të bëj për juve sot janë edhe me gira, por edhe me topin. Mbasi kemi mbaruar pjesën e nxemjes, kalojmë tek ushtrimi i parë, pra ulemi mbi topin. Kapim girat. Pozicionohemi mirë mbi topin, pra shpina është drejt, këmbët janë të hapura sa gjerësia e vitheve. Dhe vazhdojmë me ushtrimin e parë, i cili është për supet, qëmë të dyja duar lartë, lume nga dalë poshtë, një, kujdes më frymarrjen, pra ngjerim lartë, një, dy, tre, katër, 6 7 8 9 e fundit 10. Kalojmë me ushtrimin e dytë, i cili përsëri është për supet, por duke i hapur krahët anash. Pra shkojmë paralel me tokën. 1 shpina është e drejtë. 2 3 4 Kujdes me frymarrjen në kundërshtim me tokën. 5 6 7 8 9 e fundit 10. Qetësohemi, rregullojmë frymarrjen dhe të dyja ushtrimet i përsërisim me nga 2 sete me nga 8 repeticione. Kalojmë me ushtrimin e tretë, i cili është për këmbët. Hapi këmbët sa gjerësia e supeve. Dhe ulemi në formë squati, pra vitet shkojnë mbrapa, gjuri nuk e kalon majën e këmbës, ndërsa duart kalojnë një herë nga e majta, një herë nga e djatha. Pra, një, qojmë me nga dalë, dy, tre, kujdes me frymarrjen, ndjerim, 4, marim në ngritje, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit, 10. Pa ndaluar, kalojmë me ushtrimin e dytë, i cili është lunges. Përsëri të njëjtin gjë, një vetëm se këmba shkon e shtrim mbrapa. 2 3 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Qetësohemi. Rregullojmë frymarrjen përsëri, edhe këtë set ushtrimes e përsërisim 2 sete me nga 8 repeticione. Kalojmë dhe me ushtrimin e fundit, pra me setin e fundit, krahët janë të hapura anash, gjuri shkon lartë, shtrekëm më para dhe qëndrojmë. Pra jemi duke punuar për pjesën e kuadricepsit. Lëvizme nga lartë, 1, 2, 3, 4 5 6 7 8 Qetësohemi, rregullojmë frymarrjen. Kalojmë me këmbën tjetër, përsëri hapi duart anash. Kalojmë me këmbën e majt. Shtrihe para dhe qëndrojmë. Pra dhimbja ndihet tek pjesa e përparme e kofshës, pra kuadricepsi. Kalojmë ngadalë lart. 1 2, përqëndrojemi të kushtrimi, 3, 4, 5, 6, 7, e fundit, 8. Qëtësohemi, regullojmë frymarrjen, edhe këtë ushtrim e përsërisim 2 sete me nga 8 repeticione. Atëherë përsërisim edhe një herë, pra ulemi mbi topin, kalojmë duart lartë, nga dalë.
një, kujdes shpina është e drejtë dhe këmbët janë të hapura, sa gjerësia e supeve, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kalëm e ushtërimin e dytë pandaluar, anash, 1, pra jemi duke punuar për supet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e fundit, 8, që tëmi. Kalem e setin e dytë, pra i hapim këmbët sa gjërësia vitheve, duar shkëm para, lëmi me nga dalë, 1, kujdes me gjurin, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kalem me ushtrimin e dytë, pra këmba shkon mbrapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e fundit, 8. Kalem edhe me setin e tretë, pra duart janë të hapur anash, qëndrojmë, lëvizim lartë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalojmë me nga dalë, regullojmë frymarrjen, kalojmë me këmbën e majtë, hapi anash, qëndro. Kalojmë nga dalë lartë, 1, 2, me kujdes, këmba është e shtrirë, 3, 4, 5, 6, 7, e fundit, 8. Mësë kemi mbaruar, qëtësojmë, regullojmë frymarrjen. Pra nga unë Ada, mirupafshim dhe shikojmë punën tatën tjetër.